Shqiptarët qeverisen nga një shtet i kapur, nga një qeverisje që nuk respekton ekonominë e tregut dhe as konkurencën. Përrjedhoi, sot ekonomia është në krizë. Shqiptarët mbledhin më pak të ardhura në fund të muajit, pasi vendi është më pak tërheqës për investimet e huaja. Këtë realitet të hidhur e përshkron qartësisht dhe pas një ekuivok raporti i fundit mbi klimën e investimeve të Departamentit Amerikan të Shtetit. Të gjithë investitorët dhe bizneset vendasja apo të huaja e përjetojnë në vetën e parë korrupsionin, mungesën e sigurisë ligjore, rritjen e autokracisë si qeverisë dhe mungesën e klimës për të bërë biznes në Shqipëri. Pengesa kryesore për ekonominë është qeveria, pengesa kryesore është Rama. Çka nis që nga procedurat korruptive, mungesa e konkurrencës dhe deri tek mungesa totale e transparencës në procesin ligjor dhe në procesin e përcaktimit të taksave. Për ditë më shumë kemi mungesë të investimeve serioze të huaja pasi Shqipëria nuk ofron asnjë siguri juridike apo ekonomike për investitorët. Ajo çfarë një investitor gjen me siguri në Shqipëri, ashtu siç e pohon dhe raporti i Dashit, është korrupsioni, është mungesa e sigurisë së pronës dhe njëkohësisht ligje abuzive që favorizojnë klientët e qeverisë. Ky nuk është thjesht një perceptim apo konstatim i Partisë Demokratike, por është një realitet i provuar tani më nga 10 raporte ndërkombëtare që vërtetojnë korrupsionin në nivelet më të larta të qeverisë, si dhe abuzimet me tenderat publik dhe koncesionet. Këto janë kthyer në një sëmundje kronike për Shqipërinë. Pasi fatkeqësisht raporti i vitit 2021 mbi klimën e investimeve në vend vazhdon të përsërisë të njëjtat shqetësime, të njëjtat probleme që ka ekonomia që nga viti 2015. Dhe këto të përmbledhura janë raportimet korrupsionit në prokurimet publike dhe në qeveri, rritja e kontratave të partneritetit publik-privat që ka ulur mundësinë për konkurrencë, duke përfshirë këtu dhe investitorët e huaj, analiza të dobta të kosto-përfitimeve nga këto kontrata, që shpesh janë kontrata dhe ligje preferenciale me klientët të caktuar të qeverisë, rritja e informalitetit që është kthyer në rrezik edhe për bizneset vendase, por dhe ato të huaja. Sidomos raporti vendos theksin tek fakti që 40% e ekonomisë sot është informale. Korrupsion endemik që ka minuar dhe minon sundimin e ligjit dhe pengon zhvillimin ekonomik të qëndrueshëm.